ndoshta edhe reagimi i atyre të prekurve është shumë i vakët, nuk e di pse është mungesë shpresë, është mungesë Po ka besimi, pasur i kanë përpara zgjetur rreth nuk të një muaj, po shkitra, kanë themi, zgjetur. Mirilda ka pasur protesta të fermerëve. U pati edhe një protestë e cila madje thuaj që nuk ishte marrë një leje për të zhvilluar, pati disa gjoba, besoj e Po, ke ndjekur, dhe morën bllokuan gjoba rrugë, fermerët. Po. morën gjoba fermerët, u pat diskutuar mes tyre që do kishte sërish protesta, por pas dhe intervistave që Por kemi nuk pasur me ndodhe. gazetarë, nuk ndodhe, për shkak se një pjesë e tyre u friksuan, të paktën e deklaruan, të paktën në emisionin që kam drejtuar, është deklaruar publikisht që ne jemi të friksuar. Pikërisht, pra është mungesa e reagimit, të friksuar nga se, për çfarë. Pra nëse fermerët po kërcënojnë në këto nivele të xhepave të Jo, tyre dhe ata të kanë mëshirës familjore të reaguar, tyre por dhe sërish reagimi nuk ka pikratën, qenë mjaftueshëm, po nuk apo janë është mjaftueshëm. Nuk cenuar, janë është mjaftueshëm. bllokuar. Shiko, Po. është Greta, është kjo teoria, në fakt jo për filozofi, se nuk jemi këtu, por është kjo teoria që gjithë situata është keq, jo sepse kanë punuar njerëz të këqij, por sepse të mirët nuk kanë bërë punën e tyre. Edhe në këtë rast që nisin aksione, nisin veprime dhe mbeten rrugës ose shpërbohen ose humbasin, ose njerëz që tërhiqen se s'ka ç'më duhet mua, jemi në këto kushte ku jemi. Unë nuk po them tani hajde të marrim drunjt edhe të dalim në rrugë. Nuk është ky parimi. Po parimi është aty ku jemi të reagojmë dhe të kërkojmë të drejtat tona dhe të mund të paguajmë përgjegjësit tona, sepse kjo është edhe një pra ne thjesht duam të marrim por jo të japim. Sigurisht të mbulojmë detyrimet tona dhe të kërkojmë të drejtën tonë. Fermerët tan janë lënë në balt, sepse çfarë do që të presësh nga dikë që punon tokën, ai nuk ka kohë të dalë në protestë sepse do punoj tokën, do e thret bima, e thret bagtia, nuk është ai që do të bëj, ndoshta duhet të bëj protestat më të mëdha. Duhet të jetë edhe konsumatori, edhe ne vetë kur shkojmë të blejmë, të kërkojmë produktet tona. Të mos e ndjejmë kaq komode zvendësimin e mungesës së produkteve tona me ato që vijnë nga importi. Një pjesën tonë, të bëjmë edhe ne detyrimin tonë. Pra, jo të gjitha të këqijat në kushtet ku jemi, na vinë vetëm për shkak se ka një mungesë vizioni edhe një mungesë ndershmërie nga ana atyre që na qeverisin. Kjo është pak po e sigurt, por nga ana tjetër jemi dhe ne pjesa tjetër që nuk duhet i bashkohemi strukturës së tyre të mendësisë. Pra, duhet kemi reagimin tonë të qëndrueshëm minimalisht si qytetar. Pastaj si profesionist, edhe profesionistët tërhiqen shumë lehtë nga rehatia dhe komoditeti i tyre, apo nga komoditeti i vendit të punës, apo i të një kontrate, apo të një projekti, dhe pastaj jemi këtu ku jemi, ku diskutojmë që fermerët tanë prodhojnë me kostot më të larta, ju dalin produktet me kostot më të larta në treg, dhe nuk ja u treq tregtari, sepse normalisht konsumatori do shkojë të bëjë atë që ka më lirë, dhe jo vetëm që nuk i shet, por i hedh. Dhe pastaj jemi po ne që raportojmë në kronikat tona, në materialet tona që filan fermer hodhi kaq ton kastravec, hodhi kaq ton domate, hodhi kaq ton moll. Pse? Sepse produktet e tyre dalin me kosto më të lartë në treg dhe nuk i tresh tregu. E vërtet. Pra, fermerët tan janë në këtë situatë. Ne kemi të tjera produkte, ne kemi një sektor turizmi ku këtë vit vërtet na u përplas fytyrës propaganda me turizmin. Që për Ne këtë pritëm numra gjithmonë. dua të ndalemi sepse javës së shkuar pata edhe një bisedë me të ftuarit për të bërë një lloj rezumeje sa i përket aspektit turistik, pra në prizmën e turizmit, pritshmëritë me atë çfarë ndodhi, qoftë edhe në një lloj standardi cilësi çmim. Sepse ka pasur dhe nga këto problematikat. Si të zhdukur ty, Mirilda, ky sezon turistik në aspektin ekonomik, të asaj çfarë kemi përfituar? Kemi pasur turistë që harxhojnë, kemi pasur turizëm elitar, kemi pasur turistë që vinë me bukë me vete, pra dhe nuk Me arrinë të bukë me shpenzojnë. vete, me bukë me vete. Kemi pasur turizëm me bukë me vete, literalisht me bukë me vete. Nuk e di sa ju ka dalë përpara, po besoj po, reklamat që boheshin nga turistët, të cilët shpreheshin me 100 pound, vajta në Shqipëri u ktheva dhe tek 100 pound që kishin futur dhe ato 5-6 pound të transportit të tyre publik deri tek E aeroporti. vërtet. Pra, të shkosh të bësh pushime me 100 pound, të kalosh 2 net, 3 ditë në Shqipëri me 100 pound, ky nuk është tregues si i një turizmi apo i një konsumi për të cilën do të lërë të ardhurat në arkën e shtetit, pra që do të përkthehen nesër pas nesër në investime në ekonominë e vendit. Ne patëm një turist të kësaj natyre. Patëm dhe turistin kurioz që vinte në Shqipëri për shkak të marketimit, ne patëm edhe një turizëm të cilët e promovuam shumë, madje edhe u paguan media ndërkombëtare për patur reklama shumë të mira për Shqipërinë. Sigurisht ishin shumë të mira. Pra, kur flasim për bukuritë e Shqipërisë, asnjëherë nuk e teprojmë që janë
perla. Po kur flasim për cilësinë e Shqipërisë, atëherë unë nuk e di se sa të vetëdijshëm kemi qenë të gjithë që ujrat e Shqipërisë këtë vit nuk kishin as në 15 vendet me ujrat më të pastra. Pra, nëse ai turisti që do të vijë nga Franca, nga ku diun, Anglia apo kudo qoftë, dhe do kontrolloj cilësinë e ujrave shqiptare, sigurisht mund të shoh sigurisht që mund të shoh vende shumë të bukura, por kur shef se si është rankuar cilësia e ujit, nuk na dalin më ujrat pastra. Pra këto ujrat e kristalta të jugut që ne i promovojmë shumë. Këtë vit ka pasur edhe denoncime Mirilde besoj ke hasur edhe në rrjetet sociale, kryesisht të prindërve, të cilët kishin publikuar fotografi nga fëmijët e tyre ku tregonin shenja të dukshme në lëkurën e fëmijëve që vinin të paktën nga denoncimet e tyre nga cilësia e keqe e ujit. Besoj që gjithë ju i keni ndjekur, ndërkohë që do kemi lidhjen sërish me Mirilda Tilin që kemi një ndërprerje të shkurtër. Besoj për çështjet e internetit, ka qenë një denoncim për një periudhë të gjatë të prindërve të cilët shfaqni dhe ankoheshin për shkak të cilësisë së keqe të ujrave të zeza. Në det apo në zonat të cilat ata e kanë qenë duke pushuar. Mbetet për të diskutuar, besoj dhe Mirilda e ka hasur, derdhja e ujrave të zeza në plazhe, në zonat të cilat lahen njerëzit, shkojnë për të pushuar, për ta lidhur pak edhe me të dhëna të reja të cilat u publikuan ku Shqipëria, sikurse the dhe ti vetë pak më përpara nuk doli aty ku pritej sa i përket cilësisë së ujit të pastër, të kristalit, sidomos të jugut të vendit. Mirilda? Sa po regjia të na konfirmoi sërish me lidhjen që do kemi me Mirilda Tilin, ishim duke bërë një bisedë sa i përket e nisëm në fakt nga fondi i ri që tashmë do të shkurtohej për bujësinë, arsimin. Të kemi sërish, po bëja një përmbledhje ndërkohë Mirilda, e dëgjove pyetjen time? E dëgjova sepse shiko, të ti shkojmë të dhënave deri në fund. Shqetësimi i prindërve ishte kolosal dhe me të drejtë. Nga ana tjetër, po këtë vit ka ndodhur që strukturat akomoduese ishin të detyruar nga qeveria që të mund të ndërtonin kontener brenda strukturave të tyre për të mbledhur ujrat e zeza që më pas të çoheshin tek impiantet e përpunimit dhe këto impiante përpunimi pasaj të mund të bënin përpunimin e ujrave. Pra, një lloj kinezërie që nuk e di kush është shpiku, pse është shpiku dhe pse e pati të nevojshme të bënte këtë ndërhyrje ndërkohë që ujrat ishin në kanalizime dhe duhet të shkonin tek impiantet. Dhe nga ana tjetër, kur ne bëjmë studimet, janë qytetet ato që ndotin ujrat, nuk janë vetëm hotelet në një sezon, një pikë sezoni, sigurisht edhe hotelet duhet i përpunojnë ujrat e zeza pa tjetër, ose ujrat e ndotura, për të qenë më korrekt me termin. Por nuk mund t'ja lësh ti një strukturë akomoduese individualisht apo këtë gjë, pra ndaj edhe qeveria duhet të marri përsi për të ndërtoj impiantet e përpunimit, qofshin me fonde qeveritare, qofshin në këto me donator, të gjendet formula e përpunimit, sepse nuk mundesh dot të hedhësh në kosh gjithë bukuritë me ujra të ndotura. Ne pastaj kemi këto situata dhe pastaj ngrejmë edhe histori të tipit të luftrave me armiqtë e popullit, të cilët nuk na duan edhe promovojnë gabimisht ose e promovojnë Shqipërinë keq. Gjë që s'është e vërtetë, Shqipëria është përsisht e bukur, por duhet të ofrohet ashtu siç duhet jo. Ne e kemi promovuar 5 vitet e fundit Shqipërinë si një destinacion të lirë turistik, ndërkohë që ne nuk jemi të lirë as për vandalin, jo më pas pastaj. E vërtet me Ilja, çfarë kam dëgjuar së fundit të paktën edhe gjatë verës edhe unë si turiste në për Shqipëri, është që në jug kryesisht kishte ankesa dhe nga vetë operatorët turistik ata të hoteleri turizmit, që media në një farë mënyre e ka goditur një farë mënyre jugun për të treguar sepse ka pasur shumë herë video apo fotografi apo dëshmi të njerëzve të cilët kishin shkuar për pushime që jugu ka qenë shumë i shtrenjtë, që sa i përket standardit, cilësi, çmim, shërbim, ka pasur disbalancë dhe një farë mënyrë duket se kanë qenë të pakënaqur dhe një farë mënyrë edhe një pjesë të fajit për faktin që s'kan qenë fully booked, pra plotësisht plot, duhet thënë, ja kanë vendosur dhe këtij lloj reagimi. Dhe armiqtë imagjinar. Tani vjet për pas panairit të turizmit që u bën në Berlin, Gjermani, Shqipëria u le të themi, u rezervua thuaj se e gjitha pas ati panajiri. Dikut e 90% e gjithë strukturave akomoduese morën rezervime të jashtëzakonshme dhe pastaj këtë vit supozoj që të vazhdon të kjo nisëm cilësore që duhet blerësuar pas të shumë fishohej. Diku nga pili maj filluan të anulloheshin rezervimet. Pa. Nuk i qëndra pavarësisht se u bën. Pse? Sepse këta që ofruan shërbimin, ndryshuan çmimet. Dhe jo vetëm kaq, i rikthemi asaj që thash pak më herët, raportet e cilësisë ujrave filluan të rankonin Shqipërinë
tek ujrat e ndotura, jo më tek ujrat e pastra, kështu që sigurisht që do të bëhej largimi. Dhe gjithë të parodi, kur ti ke një greqi të tërë që ka shërbimin privat, por plazhin e ka publik, ti shkon e i thua 50 euro të çadra, më falë, po pse? Dhe thua pasaj që jo, është problemi atyre që thonë, jam plusisht dhe akor që kurdo që shkon të ullet një restoran, të shok menun, të shok çmime, dhe nëse jam ban xhepi të ullet e ta konsumoj vaktit, nëse si jam ban xhepi të marri çantën si zonë, si zotëri të dalë nga restoranti, pa tjetër, sepse në fund fare ne do të marrim atë shërbim që mundemi ta mbështesim financiarisht, por edhe kjo pasaj sigurisht nuk është e sinqertë që ti shkon konsumon, paguan dhe pasaj ankohesh që ke paguar aty. Kemi ose nga profituar tjetër, ti, Mirinda? Kemi anonim po. Ti bëjnë tak ku kanë qenë. Edhe këtë mungesë sinqeriteti dhe kemi, hipokrizi s'ke po çon. Kemi përfituar nga turizmi këti viti, duke nisur nga ta marrim mikro makro, pra ta marrim nga ata të cilët kanë ofruar shërbime dhe e mbajnë, mbahen gjithë vitin me të ardhurat e këtyre 4-5 muajve, se po e marrim pak më të gjatë sezonin veror, se sa thjesht 3 muajt e verës, sepse për shkak të temperaturave të larta, të rezervimeve para prake për të shijuar, sepse dihet, sidomos ata të cilët vinë nga vende të ftohta e shijojnë Shqipërinë shumë mirë edhe në prill edhe në maj. Edhe në shtator po ashtu. Kemi përfituar? Ka fituar Shqipëria? Ka qenë sezon i mbar turistik? Vetë strukturat mikprice kanë deklaruar që kanë punuar me të paktën 40% më pak se kapaciteti i vitit kaluar. Çka do të thotë 40% më pak, minimalisht është pesë fitimi. Se në rrasë e kanë arritur të fitojnë vjetë. Nga ana tjetër, strukturat të gjitha mikprica akomoduse ofruan këtë vit paga më të mira për punonjësit e tyre, dhe në pak paga duhet jenë të vlerësuara, se Shqipëria është vendi, në Europë është vendi i para fundit për orë, për dëmën për sasi parash për orë. Dhe normalisht, kur ty të mungojnë në turistë, sigurisht edhe fondi për, dhe likuiditeti për të paguar pagat ty të vështirëson. Pra, kosto turizmi këtë vit i pati shumë të larta. Çfarë fitoi Shqipëria nga turizmi këtë vit? Unë uroj të ketë fituar përvojën që nuk mund të abuzosh me çmimet pa ofruar shërbimin. Ofroj një shërbim cilësor, dhe shërbim cilësor nuk e kam fare fjalën vetëm për struktura dhe për stafet e trajnuara. E kam për rrugët që janë kanë tjerë ndërtimi deri në strukturat, deri në destinacione. Pa. E kam fjalën për mungesën e energjisë elektrike në pikat turistike. E kam fjalën për mungesën e ujit, e kam fjalën për plerat që janë në rrugëve, e kam fjalën për gjithë atë se çfarë ne duhet të ofrojmë. Ndërprerje energjisë elektrike, po ashtu, Mirilda. Po, kjo energjisë, po patjetër. Pra ne nuk mund të ofrojmë vetëm bukurinë natyrore që na i ka dhënë Zoti, dhe atë që ne duhet të bëjmë si njerëz e kemi të shkatruar dhe të presim pastaj që turizmi do na bëj namin. Nga ana tjetër, ai turist që vjen konsumon produktet e importit, pra produktet e vendit të tij nga vjen, sepse ne atë i ofrojmë. Produktin tonë nuk ja ofrojmë dot, sepse kemi, e kemi me këto kushte që e kemi dhe kthehemi e vërtitemi sikur vim si qeni pas bishtit të vet, domethënë se këtu shkon e gjithë historia. Më falni për zhargonin popullor, po nuk mund ta shpjegoj dot më mirë se ç'e shpreh kjo fjali. Mendojnë që do të jetë një këmban alarmi për turizmin e vitit që vjen, pra sepse çfarë ndodhi vitin e shkuar është që nga bumi i madh që patëm dhe nga përfitimi i madh nga një lloj reklame e mirë që bë reklamimi i madh në rrjetet sociale dhe sigurisht një PR të mirë që pati Shqipëria, pati një bum prenotimesh. U prit pas atij viti, pra kjo verë që të ishte më mirë, shumë më mirë se sa vitin e shkuar, por fatkeqësisht doli sikur se the dhe vetë me minus 20% pra me rënje. Sezoni i ardhshëm mendon që do t'i aktivizoj të gjithë faktorët, të gjithë partnerët, të gjitha partit të marrin pjesë në ndryshimet për më mirë? Pa tjetër, sepse reflektimi u bë që në muaj ngusht. Nëse muaj korrik ishte ai muaj i frikshëm i çmimeve stratosferike, të gjitha strukturat reaguan dhe në gusht e ulën, le të themi, filluan të dilin me oferta kur nuk po ju besonim dot më syve, kur dhom në Sarand 2000 lek nata ishte çfarë po ndodh, domethënë pati një reagim dhe një reflektim edhe në muaj ngusht. Sigurisht edhe këto reklamat nuk e di sa të vërteta kanë qenë, por gjithsesi gushti ishte diçka më i normalizuar se sa korriku. Vërtet.